Mirëmbrëma shikues të nderuar të Radio Televizionit Teuta. Mirë se takohemi në emisionin e Ramazanit. Emision ky i cili realizohet në bashkëpunim me Bashkinë Islame të Ulqinit. Edhe për një muaj sa zgjatë Ramazanit do të sjellim tema të ndryshme tek ju. Tema sonte është ndikimi i gjallërimit në përmirësimin e moralit apo sjelljes së njeriut. Dhe me neve në studio për të diskutuar pikërisht për këtë temë është teologu Hidayet Tula. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve, të flasim pak ndoshta për këtë temë e cila është e përcaktuar për natën e sotme, por që është mirë që edhe shikuesit të mësojnë diçka pak më tepër që të dinë. Si po përjetoni Ramazanin? Është i veçantë, ka veçantinë e vet? Falënderimi i takon të Madhit Allah krijuesit të gjithësisë, salavatet dhe selamet qofshin mbi të dërguarin e Perëndisë, mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë besimtarët musliman që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në fakt, ashtu sikur se edhe ju e përmendet dhe siç jemi gjithë dëshmitar, ky është Ramazani i veçantë i këtij lloji, dhe veçantia e tij Ramazanit gjithsesi qëndron në faktin që të gjithë e kemi të njoftun se vjen në një kohë kur Allahu i gjithfuqishëm e sprovoi njerëzimin me një smundje të pashërueshme, me një virus vdekjeprorës, ku si rrjedhoi institucionet kompetente kanë vendos kufizimet e lëvizjes së njerëzve për ta mbrojtur do thotë jetën e individit edhe të shoqërisë, dhe gjithsesi këto kufizime që i kanë vendos organet kompetente, si çdo fushë tjetër që e kanë prek edhe jetën e besimtarit. Dhe na e dim se në rrethonat normale muaji i Ramazanit është muaji kur adhurimet dhe aktivitetet fetare kryesisht zhvillohen me xhamat, në xhami, në shtëpitë e Allahut, dhe ky numër i madh i xhamatit që frekuenton xhamiat i arrit edhe më tepër kënaqësinë edhe atmosferën e Ramazanit, çka në fakt në rrethonat që jemi, kur këta aktivitete jemi të detyruar që t'i zhvillojmë secili nëpër familjen edhe në shtëpitë e veta, me siguri secili prej nesh do thotë nuk mund ta përjetojnë atë kënaqësinë e xhamatit sikurse që e ka përjetuar në Ramazanet e kaluara, dhe mu për këtë arsye ky Ramazan është i veçantë. Por gjithsesi, lutim Allahun edhe bëm përpjekjet tona të vazhdueshme edhe sa të mundemi që jetën fetare edhe aktivitetet fetare t'i gjallojmë sa më tepër në shtëpiat tona, dhe lutim Allahun, lutim të Madhin Zot, inshallah e largon këtë sprovë për i krejt njerëzimit, dhe inshallah Allahu na mundson që sa më shpejt t'i kthehemi realitetit dhe normalitetit. Sa po e cekët, kjo është një sprovë e cila vjen nga Zoti, gjithë edhe kjo periudha e cila tani gjendemi. Si të ballafaqohen besimtarët me sprovat të cilat na ndodhin gjatë jetës? Në fakt, me çdo sprovë që ballafaqohet besimtari, duhet i ketë parasysh disa fakte. E para, që duhet ta ketë parasysh të çdo sprovë, po edhe të sprovën fjalë që jena, do thotë duhet ta ketë parasysh se besimtari në sprovat e Allahut duhet mos të shprehin pakënaqësi në asnjë rast, por të jetë i pajtuar me caktimin e Allahut në çdo rrethon dhe pa marrë parasysh se çfarë sprovash janë ata. E dyta, kur ballafaqohet besimtari me sprova, duhet të pajiset me durim dhe t'i kaloj me durim ta sprova. Pra menaxhimin e tyre në sprova ta bojnë me durim, dhe mu për këtë thot i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam, thot në një hadith të vetin, thot e çuditshme është jeta e besimtarit, ku krejt jeta e tij është hajër edhe dobi për te. Në qoftë se Allahu i madhruar e sprovon me të mirat e kësaj bote, edhe i çon prej të mirave të tij, aja është falënderues edhe mirënjohës Allahut fuqiplot, dhe nëse Allahu i madhruar e sprovon me sprova të vështira të natyrave të ndryshme, besimtari është durimtar edhe bën durim. Dhe sikurse në rastin e parë kur është mirënjohës edhe falënderues, dhe sikurse në rastin e dytë kur bën durim, edhe prej falënderimit, edhe prej durimit fiton shpërblime prej Allahut fuqiplot, dhe to shpërblime inshallah ja mundsojnë rrugën e tij për xhenet. Dhe e treta, çka mund me përfitu te kjo sprovë, po dhe të sprovat të ngjashme me cilat ballafaqohet besimtari dita ditës. Duhet i shfrytëzoj sprovat që ja çon Allahu për me marrë mësim edhe urti, me marrë një përfitim prej tyne. Dhe unë mendoj se edhe në sprovën fjalë të cilën e përmendëm, të rasti i kësaj smundje të pashërueshme që e ka çuar Allahu i madhruar njerëzimit, besoj se është momenti secili besimtar me reflektu
edhe me marrë një mësim. Po cili është mësimi që mundet me marrë? Me marrë mësim se fuqia e të madhit Allah dhe pushteti i tij është i pakufishëm, është i plot fuqishëm. Dhe me ditë besimtari se çdo gjë që noll në rrezullin toksor, noll kurse se ndryshe vetëm se me caktimin dhe me vullnetin e Allahut fuqiplot. Jo se na nuk e kemi të njoftun, besimtari nuk e ka të njoftun këtë realitet, se besimin caktimin e Allahut është prej kushteve të besimit të njeriu, po njeriu duke qenë në natyrën e tij harrestar, ngaherë kur e mrin një pozitë ose një pushtet ose një fuqi ekonomike, mendon se është i fuqishëm edhe mendon se ka mundësi çdo gjë me bë. Po edhe përkundër asaj se Allahu i madhruar i ka dhuru një pushtet njeriu në dynjë, pushteti i tij i njeriu në dynjë është i kufizuar edhe është kalimtar. Pra në raport me fuqinë edhe pushtetin e të madhit Allah është i pa përfillshëm. Pra kur është në pyetje fuqia e të madhit Zot, atëherën duhet ta kemi parasysh se ajo e tejkalon imagjinatën tonë. Për fuqinë e të madhit Zot nuk vlejnë ligjet që vlejnë për pushtetin që e ka njeriu në tokë. Dhe mund në këtë rast do ta kujtoj një pjesë nga Kurani famlar, të cilën e përmend një dialog që e përmend Allahu i madhruar në surën Hud, një dialog që e ka bë profeti Nuhi alayhis salam me djalin e vet. Tregohet se Nuhi alayhis salam ishte një profet i Allahut prej shumë profetëve tjerë, të cilin Allahu e kishte dërguar me thirr njerëzimin në rrugën e drejtë dhe i cili profet ka thirr popullin e vet 950 vite në besim. Dhe për 950 vite, sa e ka thirr në besim popullin e vet Nuhi alayhis salam, një numër shumë i vogël i besimtarëve, i njerëzve i është përgjigj thirrjes tyne. Dhe mbas 950 viteve, dhe mbas lutjes që Nuhi alayhis salam ja boni Allahut fuqiplot, Allahu i madhruar vendosi me çu një dënim, me çu përmytje dhe me i zhduk të gjithë pabesimtar prej rruzullit toksor. Dhe urdhnoi Nuhin alayhis salam me ndërtu një anije të madhe dhe në atë anije me ngarku prej gjitha kafshëve dhe shpesve nga një çift dhe me i thirr gjithë besimtarët me hyrë në anije për me pështu prej dënimit edhe prej përmytjes që Allahu vendosi me dënu popullin e vet. Dhe kur e ka kryer këtë urdhën të Allahut fuqiplot, Nuhi alayhis salam i ka ngarku prej gjitha kafshëve dhe shpesve nga një çift dhe i ka thirr besimtarët edhe kur kanë hyrë besimtarët në anije, një prej atyre personave që nuk e pranuan thirrjen e Nuhit alayhis salam dhe nuk hyn në anije zbashkut me Nuhin edhe me besimtarët, ishte pikërisht djali i Nuhit alayhis salam. Dhe këtu Allahu fuqiplot na tregon një polemik, një dialog, një bisedë që e bën Nuhi alayhis salam me djalin e vet. Ku tu e ditë pra që secili prind dëshiron më të mirën për fëmijën e vet, dhe i thot Nuhi alayhis salam i drejtohet djalit vet dhe i thot: "O biri im, hyn me ne dhe mos u bën me pabesimtar." Dhe çka thot djali? Si i përgjigje djali Nuhit alayhis salam? Thot: "O baba jem, unë do të ngjitem mal dhe atje do të gjej strehim." Dhe thot Nuhi alayhis salam, ngjarja tregohet në surën Hud, i thot: "O biri jem, sot nuk ka kush mundësi me pështu prej dënimit të Allahut përveç atë të cilin Allahu don me pështu." Pra me fjalë tjera, në këtë polemik, në këtë dialog që bëhet mes babs edhe djalit, ose thonë ndryshe, ky është një dialog që bëhet mes Nuhit alayhis salam, që e njihte Allahun edhe e dite se sa është e madhe fuqia e madhit Allah, dhe në mes të birit të tij që nuk besote në Allahun, por mendote se çështjet ndodhin ashtu sikurse i parashikojmë në tokë. Do thot me logjikën tonë thjesht, nëse bjen një përmytje, do të përmytjen pjesët e ulta, kurse njeriu nëse ngjitet në mal do të pështojnë. Po desh Allahu do thot përmytja që e ka çu Allahu fuqiplot në kohën e Nuhit alayhis salam i ka tejkalu malet dhe ka mbyt çdo kënd tjetër prej pabesimtarëve përveç atyne ku Allahu ju ka çu pështimin, përveç atyne personave që janë gjindë në anije. E përmenda këtë ngjarje me të vetëm në arsye se kemi nga njëherë rast
edhe në jetën e përditshme, se mendojmë se çështjet në këtë botë ndodhin simas ligjeve tona, edhe i parashikojmë ashtu në çështjet kur njeriu nuk e din edhe nuk e imagjinon se sa e madhe është fuqia e Madhit Allah. Dhe të rastin fjalë kur jena ndoshta nganjëherë ne na trimnan edhe na gjykom me atë logjikën që ka gjykuar djali i Nuhit alayhis salatu wassalam dhe mendojmë se nëse Allahu e çon një smundje me teknologjinë, me shkencën, me mjekësinë që ka arrit sot mund gjendet edhe shërimi pa fare problemit. Por në fakt e shohim realitetin se edhe përkundër teknologjisë, edhe përkundër shkencës, edhe përkundër të arriturave mjekësore, Allahu i madhruar në këtë rast ka çuar një virus aq të vogël sa që nuk shihet me synin e njeriut dhe e ka gjunjëzu, do thot, mjekësin edhe gjithë janë pa fuqishëm kundër kësaj sprove që i ka çu i Madhi Allah. Pra gjithsesi duhet të sprova të shfrytëzojmë për me marrë urtësi edhe mësim edhe për me u bindë në fuqinë e të Madhit Allah që jetë i kalon imagjinatën tonë. Gjatë kësaj periude, pra gjatë Ramazanit, e dim që shumë aktivitete dhe shumë adhurimet të cilat i takojnë kësaj periude janë zhvilluar në kohën normale, janë zhvilluar në xhami. Tani mund t'i kryejmë në shtëpi apo në kushte shtëpiake. Arrin vlerën e vet? Në fakti i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithet e veta na ka tregu për vlerën e madhe që e ka adhurimi apo namazi që bëhet me xhamat. Dhe thot i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam, namazi i cili falet me xhamat në xhami e ka shpërblimin prej Allahut fuqiplot 27 herën më shumë se sa po i njëjti namaz kur falet në shtëpi vete. Por ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ky shpërblim i Allahut vlen në rrethonat kur e shkumja në xhami varet krejt thjesht prej vullnetit personit. Kur nuk ka pengesa për me shku në xhami, kur nuk e pengan kur gjë tjetër përpos vullneti i tij me shku apo mos me shku me fal namazin së bashkut me xhamat. Dhe mu pikërisht për këtë arsye do të thot, për këtë arsye edhe Ramazani ka qenë i veçantë gjithherë, dhe më thonë, aja kënaqësia që e ka arrit Ramazani edhe ka përjetu besimtari gjatë Ramazanit e ka përjetu këtë kënaqësi për të vetmin fakt se i ka kry adhurimet së bashkut me xhamat në xhami. Dhe për këtë arsye do thotë në këtë Ramazan besoj që e nhin një boshllëk besimtari që nuk mund të prezantojnë edhe nuk mund të falin namazet së bashkut me xhamat në xhami, sikurse i ka kry përpara. Por unë mendoj Vash Zoti, se në rrethonat që na jena aktualisht, krymja e obligimeve në shtëpi, në rrethonat kur shkumen në xhami, nuk mvaret prej shkumja në xhami, do të thotë mvaret prej shkaqeve që nuk janë në dorën tonë, atëherën dhashtë Allahu shpresoj që ndashtë i madh i Zot, secili besimtar do t'i gjejnë shpërblimet të Allahu i madhruar sikurse me paken në xhami, sikurse Ramazaneve kur ka ken në xhami prej natës parë e deri natën e fundit. E përmendi këtë duke e ilustruar me disa shembuj ku na tregohet se në një hadith i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: "Innamal amalu binniyat." Veprat e njeriu mbaren sipas qëllimit që e ka në zemrën e tij. Dhe ai që e din se çka ka në zemrat tona është Allahu fuqiplot, krijuesi i gjithësisë. Dhe nëse Allahu i madhruar gjen zemrën e besimtarit mërzie dhe keqardhje, që ka pas dëshirë me prezantu namazin me xhamat edhe në veprat e mira së bashkut me xhamatin tjetër në xhami, por nuk mundet si mjet me prezantu për shkak të rrethonave që i ceke, dhashtë Allahu shpresoj që shpërblimi i tij në ditën e gjykimit do të jetë sikurse me paken i pranueshëm. Sikurse me paken i pranishëm në namazet me xhamat. Këtë shoqënoj edhe me një thonje tjetër të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur e tha i dërgumi Allahut në Tebuk, një thonje. Tregohet se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi alayhis salam u përgatit për me marrë pjesë në luftën e Tebukut. Dhe i thiri besimtarët me krejt mundësinë e ty në qatë kenë me marrë pjesë vullnetarisht kush ka mundësi me marrë pjesë në luftën e Tebukut edhe me pasuninë e tyne sa të kenë mundësi me dhonë që me u përgatit për betejën e Tebukut. Tebuku është një vend që është 1000 kilometër larg Medines. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
vendosi me musliman, me besimtarët, me ushtrinë e vet, me e bon atë rrogtim 1000 km largësi për me u ballafaqu me armikun. Dhe tregohet se në kohën kur njerëzit përgatiteshin edhe grumulloheshin me pasuninë e tyre sa kishin me dhon për mu përgatit për betejën e Tebukut, ardhën një grup njerëzish te i dërgumi i Allahut dhe i thonë: "O i dërgumi i Allahut, na kem dëshirë të madhe me prezentu në luftën e Tebukut së bashku me ty, edhe me e bon këtë udhëtim me ty edhe me ardhë në betejë me ty. Por gjendjen e kena të vështirë, nuk kena mundësi me e bon atë rrugtim, dhe në qoftë se ke mundësi o i dërgumi i Allahut me na siguru diçka që me e bon atë udhëtim deri në Tebuk, jena të përgatitur edhe kena dëshirë të madhe me ardhë me ty." Dhe bile i thojnë: "O i dërgumi i Allahut, kur të thomë se kena dëshirë me na siguru diçka për me e bon atë udhëtim, nuk kërkom prej teje të kuaj as deve, se ata ishin numër të vogël dhe nuk ishte për gjithë ushtrinë, po kërkom vetëm një palë këpucë që udhëtimin prej Medines deri në Tebuk nuk mund ta bën pa këpucë, zbathun, se është shkretin edhe është shumë i vështirë 1000 km udhëtim me i bën pa këpucë." Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kish mujt me ju siguru as ata këpucë. Do më thonë gjendja ishte aq e vështirë ekonomike, sa që nuk ka mujt me ju siguru, edhe u tha: "Nuk mund të sigurohem kur një sant për ju që të merr një pjesë me ne, por ju rrini në familjet tuaja në Medine dhe ndash Zoti në aktivitetet, në luftat e ardhshme do të merr një pjesë me ne." Dhe ata u larguan prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këta sahabi të përlotur dhe me lot në sy, dhe e përshkruan Allahu i madhruar në Kur'anin famlar në surën Teube, që aty ne u lutojshin sytë e tyne prej mallëngjimit edhe prej dëshirës që kishin me shku me pejgamberin alayhis salatu selam, por nuk mujshin se nuk e kishin gjendjen ekonomike për me shku. Dhe çka ndodhen? Dhe mas një muaji të udhëtim, kur e boni atë udhëtim i dërgumi i Allahut prej Medines edhe në Tebuk, dhe kur mriten në destinacionin ku kishin qëllim që pritej të zhvillohej betejë, pejgamberi alayhis salatu selam i ulun me shokët e vet, u tha shokëve të tij: "Ndigjoni, tha njerëz, i kemi lënë, tha, disa burra në Medine, të cilët dëshiren e kanë pas me kënd pranishëm me ne. Zemrat e tyne janë përmallume dhe sytë e tyne i kena lënë tu i lotu. Pasha Allahun që më ka kriju mu edhe ju, u betohem se nuk e kena hjell as një hap dhe nuk e kena derdh as një pik djerës, e që në sevapës bashkut me ne, mos t'jenë pranishëm edhe ata në ditën e gjykimit njëjtë si na." Pra në këtë hadith na bën me dije i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam se ata njerëz që nuk kanë mujt me prezentu me dërgumin e Allahut për shkaqe që nuk janë varë prej tyne, dhash Zoti në ditën e gjykimit shpërblimin do ta kenë po njëjtë sikur sa ata që e kanë bon atë përpjekje. Për çfarë arsye? Për arsyen se dëshiren e kanë pas të madhe, por nuk e kanë pas mundësinë. Dhe dhash Zoti në të rrethana që jena, secili besimtar i cili e ndëgjon ezanin edhe nuk mundet për shkaqe që i kena të njofna me prezentu në xhami, dhash Zoti që shpërblimi i tij në ditën e gjykimit do të jetë inshallah prej Allahut xhaleshanuhu, sikurse me paken i pranishëm apo sikurse Ramazaneve kur ka ken i pranishëm. Ashtu e shpresom edhe ne. E dim që ky muaj është muaj ku të gjithë dëshirojmë të reflektojmë me një pozitivitet, të jemi njerëz më të mirë, të tregohemi më të suksesshëm edhe të kemi disa vlera më të larta të vetat. Sa është e lartë vlera e moralit në fe? Në fakt vlera e moralit në fe është shumë e madhe. Bile, pejgamberi alayhis salatu selam na tregon në mjaft hadithet e veta se sa është e madhe rëndësia e moralit, e sjelljes të mirë të individi në fenë islame. Dhe na tregohet në një rast prej shumë haditheve të profetit sallallahu alaihi wasallam, na tregohet në një rast një person derisa ishte duke bërë tavaf rreth Ka'bes së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ju afrua dhe tha ta shfrytëzoj këtë kohë derisa jam me pejgamberin edhe ta pyesa diçka. Edhe ju drejtua dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, me një din, o i dërguari i Allahut, çfarë është feja?" Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Husnul huluk." Edhe vazhdoi tavafin. Do thot i tha: "Feja është sjellje e mirë." Dhe ky njeri mendon
se i dërguari i Allahut nuk e paska kuptuar mirë pyetjen që ja kanë bë. Dhe vazhdon edhe dikur prap del non tjetër edhe e pyet, o i dërguari i Allahut, çka është feja? Me një din. Dhe po të njëjtën përgjigje i mori prap prej të dërguarit të Allahut. I tha husnul huluk, sjellje e mirë, moral i mirë, i tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe prap ky person mendon se i dërguari i Allahut thot me siguri se ka kuptuar pyetjen time dhe i tha o i dërguari i Allahut, edhe një herë du me të pyet. Është e treta herë që jam të ta bën këtë pyetje. A mundoj me më tregu se çka është feja? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po të njëjtën përgjigje që ja tha 2 herë të para. Husnul huluk hiya din. Sjellja mirë, morali mirë, edukata mirë, kjo është feja. Kështu e përkufizoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam moralin e mirë. Dhe në fakt, të gjithë pejgamberët e Allahut, prej në Ademin alayhi salatu wasalam dhe deri tek i fundit te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, përveç misionit që me i bind njerëzit në ekzistencën e Allahut dhe me njoft njerëzit me krijuesin, misioni i tyre ka qenë me përmisu moralin e njerëzve. Dhe po ashtu thot i dërguari i Allahut në një hadith tjetër, prej veprave që do të peshojnë mas shumtit, prej veprave të mira, që do të taranojnë mas tepër me të peshorën e sevapëve në ditën e gjykimit, është morali i mirë, sjellja apo edukata e mirë. Dhe tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po ashtu në një hadith tjetër, prej banorëve të xhenetit, numri më i madh i banorëve të xhenetit do të jenë ata të cilët xhenetin e kanë fituar me sjelljen e tyre të mirë edhe me moralin e tyre të mirë që e kanë pas në këtë botë. Dhe tha i dërguari i Allahut po ashtu në një hadith tjetër të vlera moralit mirë, tha shokët që do të kenë rastin edhe nderin edhe kënaqësinë që të shoqënohen me mua në xhenet, do të jenë ata persona të cilët në jetën e kësaj bote posedojnë sjellje edhe moral të mirë. Dhe po ashtu një hadith tjetër rreth moralit edhe sjelljes mirë, tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Tha, ja garantoj tha një shtëpi në periferi të xhenetit një personit i cili e lën polemiken apo debaten me njerëz edhe në qoftë se është në drejt. Është në drejt, po sheqi aja pala tjetër nuk e pranon argumentin e tij dhe ky tërhiqet edhe lën polemiken, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ja garantoj atij person një shtëpi në periferi të xhenetit. Ja garantoj tha i dërguari i Allahut në vazhdimin e hadithit, një shtëpi në mes të xhenetit personit i cili e lën gënjeshtren, e lën rrenën, po qoftë edhe për hajgare. Do thotë ka mundësi që një person është i sinqert në jetën e tij dhe kur nuk mashtron, kur nuk rren, kur nuk e përdor gënjeshtren, po ndonjë rast ndonjëherë ndoshta për hajgare edhe mund ta përdorin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith na tërheq vërejtje që edhe në këtë rast nuk lejohet gënjeshtra, po qoftë edhe për hajgare, dhe tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ja garantoj një shtëpi në xhenetin Firdaus, në xhenetin më të lartin, personit i cili e përsosë dhe ruan moralin edhe sjelljen e tij në dunja. Dhe kur jena te morali i mirë, Allahu i madhruar e ka dërgu model për njerëzimin sikurse prej Ademit alayhis salam dhe të gjithë pejgamberët kanë pas qëllim me përmirësu moralin e njerëzve dhe ka vullos njerëzimin me modelin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku na uzon Allahu i madhruar e na thot shembullin më të mirë të moralit më të mirën se si duhet njeriu me jetu jetën e vet, edhe se si duhet njeriu me pas sjelljen e vet, kena modelin e pejgamberit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj vlera e moralit në fe është shumë e madhe. Do të thonë prej çështjeve më të rëndësishme edhe më shpërblyme të Allahu xhaleshanuhu është morali i mirë. Po në rregull, nëse një person të supozojmë ka sjellje të këqija dhe është praktikues i fesë, a mund të jetë ai një praktikues i mirë i fesë? Me këto sjellje? Edhe në këtë rast kemi një thonjë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku tregohet se një herë i dërguari i Allahut, derisa ishte në shoqëni me shokët e vet, me sahabët, një person
u çua dhe e pyeti se sahabët e pejgamberit alayhis salam e kanë pas dëshirën me ndajtu i bën pyetje të dërguarit të Allahut që me mujt me përfitu sa më shumë prej fjalëve të dërguarit të mallit Allah. Dhe i tha një person, o i dërgumi Allahut, tha, a ka mundësi, tha, besimtari me kenë koprac, do thot sarafa për në quhen shto popullore, a ka tha mundësi besimtari me kenë koprac? I dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha, nuk është cilësi e besimtarit. Do thot kopracia është vasi keq, nuk është cilësi e besimtarit, nuk i nodhen. Po megjithatë ka mundësi thot që ndonjëherë me godit shejtani alayhi lanet edhe me pas. Mundet që e godet shejtani edhe mund ta ketë këtë gjë. Dikush tjetër prej sahabeve i boni një pyetje tjetër, dikush i pyetje tjetër, dikush i thot a ka mundësi besimtari me kenë ashtu, a ka mundësi besimtari me kenë ashtu, dhe prej shumë pyetjeve një person i tha, o i dërgumi Allahut, edhe unë e kam tha një pyetje. Urdhna i tha i dërgumi Allahut, tha, a ka mundësi besimtari me kenë praktikues i fesë, me fal namaz, me agjeru Ramazan, me kenë praktikues i fesë, po sjelljen me pas keqe. Do thot moralin me pas prishur, kur del prej xhamie, do thot nuk dallohet prej njerëzve tjerë, ose shumë lën për të dëshiruar sjellja e tij. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vallahin u betohem në Allahun që është një. Këta dy gjëra kur nuk bashkohen. Nuk ka mundësi kur një njeri me kenë besimtari mirë e me pas moralin e prishur. Do thot nëse e ka moralin e prishur, pa dyshim që ka edhe besimin e prishur. Po dhe nëse është i pranishëm namaz, edhe nëse bën vepra të mira. Dhe bile po ashtu kemi edhe një hadith tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të ngjashëm rreth kësaj temë, apo rreth kësaj pyetje, ku një herën e pyetën gjithashtu të dërguarin e Allahut dhe i thonë, o i dërguari i Allahut, jeton në mesin tonë një grua e cila dallohet se përveç namazeve farze fal edhe shumë namaz vullnetare. Dhe përveç agjerimit të muajit Ramazanit, agjeron edhe agjerim të ditëve tjera jashtë Ramazanit, agjerim vullnetar shumë. Dhe jep sadaka, dhe bën vepra të mira, po i thonë na çudit o i dërgumi Allahut se sjellja e tij e saj, se sjellja e saj është shumë e keqe. Përgojon, bën intrigën mes njerëzve, fut njerëzit në sherr. Domethënë sjellja e saj është shumë e keqe dhe njerëzit vujnë, kanë vështirësi prej zullumit edhe prej intrigave të saja. I thonë, si do të jetë çështja e saj o i dërgumi Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, la hajren fiha, hiya fi nara. Nuk do të ketë asnjë farë dobijet prej atyne veprave të mira çka i bën. Qofse ata vepra të mira nuk kanë mritë aja me përpunu sjelljen e saj dhe me kenë me sjellje të mirë, në ditën e gjykimit prej atyne vepra nuk do të ketë asnjë farë dobije. Pra ato vepra që aja i bën janë krejt fizike apo mekanike, nuk kanë mritë me fituat kënaqësinë e Allahut për cilën edhe na ka obliguar i madhi Allah. Po mirë, a mund agjerimi që atë këtij muaji të Ramazanit, por jo edhe vetëm se mund të agjerohet edhe ditëve tjera, a mund agjerimi të ndikojë tek njeriu, tek sjellja e tij? Patjetër, agjerimi duhet me domos të ndikojë në përmirësimin e moralit të njeriu. Dhe në fakt, ajeti kuranor në surën Bekare ku Allahu i Madhruar e bën obligim agjerimin, ku thot Allahu i Madhruar në surën Bekare, o ju që keni besuar, u është bërë obligim agjerimi i muajit të Ramazanit, sikurse i është bërë obligim atyre që ishin para jush. Në fund të ajetit e thekson Allahu fuqiplot edhe thot la'allekum tattaqun. Ju është bën obligim agjerimi i muajit Ramazanit sikurse atyre që ishin para jush, me çfarë qëllimit? La'allekum tattaqun, që të bëheni të devotshëm, që do të thot që ta keni frikë Allahun, që të jeni, do të thot njerëz më t'i frikohni Allahut edhe të kujdeseni për sjelljen e juaj. Dhe jo vetëm agjerimi, por edhe adhurime tjera që i ka urdhëruar Allahu fuqiplot, po ashtu edhe namazi, po ashtu edhe haxhi. Allahu i Madhruar thot: "Ve aqimu salate inna salate tanha anil fahshai", dhe falni namazin, se namazi largon prej veprave të këqija. Pra do të thot të gjitha pothuajse të gjitha obligimet që i ka obliguar Allahu i Madhruar për besimtarët, në qëllim përveç anës shpirtërore, kanë qëllimin edhe me përmirësu sjelljen edhe moralin e individit. Dhe ky rast mas mirit arrihet
në muajin e Ramazanit dhe mas mirit arrihet kur njeriu është agjerueshëm. Pse e arrin njeriu mas mirit gjatë agjerimit, permisimin e sjelljes, apo thonë ndryshe pse duhet agjerimi me permisu sjelljen, se në momentin kur njeriu është agjerueshëm, ka mrit me e kontrollu vetin ma mirë se nësnjë rrethon tjetër. E mrin një pikë të vetë kontrollit, sikurse nësnjë rast tjetër. Aq e mrin atë pikën e vetë kontrollit, saqë edhe nëse është i uritur, edhe nëse është i etshëm, e përkufizon vetin edhe gjithë ata i braktis për hatër të Allahut madhruar dhe për me respektu fjalën e të madhit Allah. E tashti, po i njëjti person që e ka mrit këtë pikë të vetë kontrollit, derisa është agjerueshëm, këtë vetë kontroll duhet ta orientoj jo vetëm me privu vetin prej ushqimit dhe prej langjeve, po me rujt edhe sjelljen e tij, me rujt edhe gjuhën e tij, me rujt edhe dorën e vet, me rujt edhe synin e vet. Dhe ky është ai agjerim që kërkohet prej të dërguarit të Allahut. Kërkohet një agjerim ku njeriu përveç se e privon vetin prej ushqimit dhe prej langjeve, me u kujdes edhe me sjelljen e vet se si sillet. Dhe mu për këtë tha i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam, tha ka njerëz në qofse, tha i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam, në qofse njeriu gjatë agjerimit nuk ka mrit me murujt prej fjalës keqe dhe prej veprës keqe, Allahu nuk është i nevojshëm që ai me braktis as ushqimin as pijen. Pra në qoftë se njeriu nuk ka mrit me nal vetin prej fjalëve të këqija dhe prej veprave të këqija, me fjalë tjera Allahu i madhruar nuk kërkon prej tij me nal vetin as prej ushqimit dhe as prej langjeve. Dhe gjithashtu kemi një hadith tjetër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë i dërgumi Allahut, edhe në rrethonat kur ty t'imponohen gjatë agjerimit, ku ka rast që ti je në drejtën tënde, je në punën e vet, dhe dikush të sfidon, apo të vën pozitë vështirë, apo të shan, apo ta bën një padrejtësi, i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam tha ti duhesh me ju përgjegj vetëm me një përgjegje. Unë jam agjerueshëm, e nësa imun, dhe mu tërhiq, dhe me unalu, edhe me e kontrollu sjelljen edhe veprën tonë. Përndryshe do të thotë njeriu mundet me rreziku nëse gjatë agjerimit nuk ka mrit me kontrollu sjelljen e tij, mundet me u rreziku edhe agjerimi i tij. Pra me fjalë tjera, i dërgumi Allahut në këtë hadith na bën me dije ne se në të rrethona duhesh me abo me dije gjithkujt se ti prej syfyrit e deri në iftar jetu je kry një adhurim që është agjerimi. Dhe ky adhurim zgjat prej kohës së syfyrit e deri në kohën e iftarit. Dhe ti nuk ke dëshirë me e cenu dhe me zvoglu shpërblimin e tij adhurimit me asnjë farë mënyre dhe me asnjë farë gjaje. Dhe ky është agjerimi që kërkohet prej nesh dhe lutim Allahun, inshallah na mundson i madhi Allah që këtë lloj të agjerimit ta praktikojmë gjithë, që të kujdesemi përveç domethënë që e privojmë vetin prej ushqimit dhe prej langjeve, ta ruajmë edhe sjelljen, ta ruajmë shikimin ton, ta ruajmë gjuhën ton, ta ruajmë dorën ton dhe ta përkryjmë adhurimin apo agjerimin ton. E keni për fund, pasi që erdhëm në minutat e fundit të emisionit, keni një mesazh për shikuesit e televizionit ton? Mesazhi im për në fund do të jetë ky. Në fakt, ne të gjithë e dim, pothuaj se të gjithë e dim se i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka pas një praktik, një sunet tij që e ka praktikuar pothuajse në çdo Ramazan, e kjo praktik quhet itikaf. Dhe itikaf quhet kur njeriu i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam u izolote 10 ditën e fundit të muajit Ramazanit, shkonte në xhami, izolohej dhe nuk dilte deri me përfundimin e muajit Ramazanit. Dhe këtë izolim e bonte me çfarë qëllimit? Me qëllimin që me shfrytzu sa më tepër kohën e vet për me bë vepra të mira. Me fjalë tjera, mos me ndiku diçka që me ta humb kohën e me mujt me shfrytzu sa më shumë kohën e vet për me bë sa më tepër vepra të mira. Dhe gjithsesi, itikafi është një sunet i pejgamberit alayhis salatu selam që kryhet vetëm në xhami. Por unë e theksova këtë me një qëllim. Në këtë izolim jemi të e bë të detyrueshëm në shtëpitë tona. Në situatën që gjendemi, jemi duke e bën këtë izolim jo me dëshirën tonë, por për shkak të rrethonave që janë ekzistuese tani.
Dhe tashti, masi që e kemi në dispozicion këtë kohë, që ndoshta asnjë Ramazan deri më sot nuk kemi pas kaq kohë në dispozicion. Se ndoshta ajo përditshmëria jonë, punët e përditshme që i kena në jetën e kësaj bote, apo njerëzit që shoqënohemi në jetën e kësaj bote, tashti në këtë muaj i kena shumë më të vogla ata punë dhe shumë më të vogla ata angazhime, prej rrethonave që nuk mbaren prej nesh. Mesazhi im për gjithë besimtarët do të jetë ky. Masi që na është dhënë kja kohë e mjaftueshme, edhe ky komoditet që me pas kohë të mjaftueshme në dispozicion, kohë të cilën nuk e kemi pas kohë që të mjaftueshme në Ramazanet e kaluara me punë të përditshme, inshallah na mundson. I madhi Allah ta shfrytëzojmë këtë kohë sa më shumë në veprat të mira, me adhurimet në shtëpitë tona, ta ngjallim adhurimin në shtëpitë tona dhe lut madhin Allah, inshallah Allah i madhruar i pranon adhurimet që do t'i bëjmë gjatë muajit Ramazanit Sherifit. Inshallah Allahu i madhruar e pranon agjerimin që jemi duke e bën. Inshallah Allahu i madhruar na mundson që me agjerimin dhe me adhurimet tona të mundohemi edhe ta përmirësojmë moralin edhe sjelljen tonë dhe inshallah Allahu me xhenetin Firdaus na shpërblen. Inshallah. Faleminderit shumë që ishit me neve në studio. Ishte kjo kohë e rezervuar edhe për temën e sonte. Ishte kënaqësi vërtet për neve. Faleminderit. Gjithë të mirat. Shikues të nderuar të Radio Televizionit Teuta, unë ju dëshiroj gjithë të mirat. Deri në takimin e ardhshëm, mirëmbëçit.